Drejtuesit e mjeteve taksi 8+1 në qytetin e Beratit që prej 2 muajsh nuk ushtrojnë aktivitetin e tyre edhe brenda për brenda e qarkut. Ja 17 drejtues mjetesh në këtë qytet të cilët nuk kanë nisur punën për vitin 2017, pasi autorizimi fundit që kanë pasur nga ana e bashkisë ka skaduar që në fund të vitit 2016. Drejtuesit e mjeteve taksi 8+1 në qytetin e Beratit që prej 2 muajsh nuk ushtrojnë aktivitetin e tyre edhe brenda për brenda qarkut. Janë 17 drejtues mjetesh në këtë qytet të cilët nuk kanë nisur punën për vitin 2017, pasi autorizimi fundit që kanë pasur nga ana e bashkisë ka skaduar që në fund të vitit 2016. Një përfaqësi e drejtuesve të mjeteve, pasi janë ankuar disa herë në institucionin e bashkisë, kanë reaguar sot duke ngritur zërin në mbledhjen e këshillit bashkiak. Ata kanë pritur përfundimin e mbledhjes së radhës së këshillit dhe kanë kërkuar që të gjendet një zgjidhje për ta, pasi nuk kanë asnjë të ardhur tjetër për të mbajtur familjen e tyre. Të kemi 2 muaj pa punë, si në edhe gjithë shokët. Dhe e dyta i përshëndet prapë që pranuat përfaqësin tonë. Kemi 2 muaj që rrim pa punë. Kur rrethet e tjera punojnë, kur më të afër fare ke urën vajgurore, që punonë, kemi zën deputet. Dhe dje kemi ardhë nga Ministri Transporteve, nga ai zvendës ministri. Kur thotë, kjo është kompetencë e bashkisë, nuk kam qa bëmbe. Të refugon e plëcon, ja jetë një 2-3, një tjertë, kam një mjetë në përnosit të vitit 92. E kam shumë merë më të mirë se ju zonë gjekërin të 2005-ës. E para, kriteret mua për të dalë në rrugë mi jetë drejtorio transportit rrugorë, për dhe sa më liqen son, jam mjetë shërbimi, nuk vendos baskia se si është mjetë i me para kjo. E dyta, ne po kërkojmë thjeshtë të vazhdojmë punë që kemi, s'po kërkojmë punë. Në litë punojmë, që është këmë obetë. Personalisht kam qenë dje në Tiranë, që këto janë takuam zves ministrë dhe thamë, nuk ka si pengesë nga në imet. Vendosë këshillë bashkjak dhe kaj, do jep 3, do jep 33, dhe. Fugonin 18 milion lek, në detyruan, bli taksimetrë nga 500.000 lek, vendë makin, tashti ikni në lumë ju venë, nesë nga kërkoni votën, ne jemi të detyruar, do ju shërbim për shdo gjë, po dhe ju ta shikoni problemin tonë. Në lidhje me këto problem, nën kryetari i bashkisë së Beratit, Bledar Blana, shpreh se numri i taksive 8+1 për bashkinë e Beratit në linjat ndërqytetase do të jetë vetëm 3, pasi për llogaritet 10% e numrit të taksive 4+1, ndërsa për linjat brenda qarkut, institucioni i bashkisë nuk mund të japë një autorizim, pasi Ministria e Transporteve e ka lejuar dhënien e autorizimit deri në fund të vitit 2016 dhe jo në vijim. Bashkia e Beratit e ka ndjekur nga afër këtë shqetësim. Kemi bërë takime edhe me përfaqësinë e shoqatës taksive 8+1 dhe i kemi sqaruar në bazë të procedurave ligjore. Po lejoni të theksoj që me vendim të Këshillit Bashkiak ka kaluar viti 2009 i taksive 8+1 dhe Bashkia e Beratit në komisionin e licencave ka hapur procedurën dhe sot është afati i fundit i pritjes dokumentave për taksit 8+1 në linja ndërqytetase. Në bazë të legjislacionit në fuqi, taksit 8+1 ekzistojnë në një përllogari të 10% e atyre 4+1 dhe i bie 2.8 ose 3 taksit 8+1. Qysh nëse komisioni do procedojë për licencimin e këtyre 3 personave që të marrin të licencë. Në këto kushte, drejtuesit e mjeteve taksi 8+1 nuk mund të ushtrojnë aktivitetin dhe 17 familje ndodhen në krizë ekonomike.